Kushtet e aspekt të favorshme të motit kanë ndikuar ndjeshëm në bujqësi duke ulur rendimentin e prodhimit të ullirit. Mungesat të tila po ndjen edhe në zonat të njohura për kultivim, si që është paperi në Elbasan, ku fermerët e zonës thonë se këtë vit ka 20% më pak prodhim. Viti që shkoj si mjet, ka qenë hatësin e madhe korrik gush shtator. Nuk ka qenë aq i mirë se sa vjet. Vjet ka qenë ku ishte që nuk ishim bon e herë kohë kraunit bon. Nga fatësia ndo shtë ndikoj, nuk ka patin. Po patin vjetë që udirin përgjësisht këshu e ka me vite, një vit bën, një vit zbën. Viti parë që qenë bitë 30 dhe vitë, kam të 5 majtë. Por fermer nga një shqetësimin për garantimin e tregut të shitjes duke pohuar se nuk ka një pikë grumbullime. Pa nuk shitet vaj, nuk dim ku të shkojmë që të shesim vaj, nuk kemi pikë grumbullimi, duhet doj të qka në dërhyrë e shtetës. Edhe qmimi nuk është kushtet i kam marrë në ju, që është shitur shumë shtrejnë, nuk është shitur shumë shtrejnë. Përdojmë në shumit që bëjë, kam 500 rëmë dhe i kam bërë 30 kujtar vaj vjetë, 3 tonë. Edhe kom a kom 1 tonë vaj të vjetër pa shitur. Nga ana tjetër, në fabrikat e përpunimit të vajit të ullirit, ku është investuar me teknologjime të fundit për prodhimin sa më cilësor të vajit të ullirit dhe shitjen e tij në tregjet ndërkombëtare, sipërmarrësit thonë se kërkesa për vaj ulliri bio është mjaft e lartë, jo vetëm brenda kufive, por edhe jashtë.